Armin, të përgatitur me nxënës dhe të rinjen nga Helbuni në bashkëpunim e arsimtarët që është përgatitur e kas për 100 vjetorin të pavarësisë të Shqipërisë. Shpresoj se do të kalani qasë të këndshme. Këlloj programin me dalën e shotës. Balzojnë Laura Kryzio dhe Arjameti Mjeli. Yeah!
Edita Ayeti, Laura Crezion.